Edi Rama mburret lart e poshtë se Shqipëria është i vetmi vend që nuk ka asnjë marrëdhënie me Rusin. Ai përsërit si papagall këto deklarata në takime me OJF, në workshope dhe forume ndërkombëtare, duke treguar ignorancën e tij historike, por edhe duke gënjur për të vërtetën. A thua se partnerët ndërkombëtar nuk e dinë gjithçka që ndodh në këtë vend, deri në detaje. Rama deklaron se vizita e fundit shtetërore nga Rusia në Shqipëri ka qenë ajo e Khrushchevit në Tiranë, ndërkohë që vet, i shoqëruar nga një suite e madhe, vizitoi Moskën 4 vjet më parë, duke i thurur lavde Sergej Lavrovit, sikur të kishte përballë jo një burokrat e epokës putiniane, por ndonjë Dostojevsk apo Çajkovsk të epokës së artë të Rusisë. Në realitet, Shqipëria e Edi Ramës jo vetëm që nuk është një vend i vjergjër nga ndikimi rus, por ka marrëdhënie që lulëzojnë me mbretërinë e Kremlinit. Shqipëria ka qenë një nga vendet me shkëmbimin më të madh tregtar për frymë në rajon, ndërkohë që sot Europa e ka pothuajse në zero bilancin tregtar me Rusin. Në portet shqiptare, përkatësisht në atë të Durrësit, nuk mungojnë anije tregtare që vijnë nga portet ruse. Mjafton të hapësh portalin marintraffic.com për të ndjekur lëvizjet e përditshme të anijeve ruse, që vijnë kryesisht nga portet e detit Azov, veçanërisht nga qyteti Rostov mbi Don dhe portet të tjera. Anijet e mëdha ruse të mallrave janë ankoruar në Durrës dhe Porto Romano, çka nuk është rastësi, pasi aty ndodhen depozitat kryesore të karburanteve të importuara nga jashtë, përkatësisht gaz dhe naftë që vjen nga Rusia, ndërkohë që e gjithë Europa ka ndërprer rubinetin. Edi Rama ishte po ashtu i vetmi kryeministër evropian që mori pjesë në një darkë ku në krah të tij ishte Aleksandr Lukashenko, aleati më i ngushtë i Vladimir Putin. Kjo lidhje me rusët u zbulua nga gjermanët gjatë hetimeve për ndërtimin e aeroportit të Vlorës, një projekt që dështoi pasi u ekspozuan gjurmët e parave me origjinë ruse. Menjëherë pas zbulimit, Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ndërhyri duke bllokuar çdo operacion, ndërsa në publik nisën të dalin të fshetat e kësaj loje, ku protagonist rezultonte Bexhet Pacolli, i mbrojturi personal i kryeministrit Rama. Pas këtij zbulimi nisi dhe sulmi ndaj Ministrisë Energjetikës, ndaj së cilës Rama po ushtron presion prej ditësh. Asgjë nuk është rastësi. Gjërat po bëhen gjithnjë më të qarta. Sipas burimeve, Edi Ramës i është bërë e ditur se ky operacion është zbuluar në tërësi dhe se partnerët ndërkombëtar janë informuar për çdo detaj. Në ditët në vijim priten zhvillime dhe detaje të tjera që mund të zbardhin më shumë intrigën e pallatit në Mazhoranc, një historiku në sfond, ndihet fort aroma e rublave ruse.